Firenze. Shi në se sa shumë vizitor, turist vin të organizuar edhe këtu në Firenze. Pra po thuj se në gjitha pikat ku kam shkuar sot, kam vënë re një numër shumë të lartë të turistëve edhe këtu në Firenze. Ajo që bjen sy është që ka shumë turistë kinez. Kinez dhe korean kam vënë re, si mund të them. Shikoni ndërtesat, çfarë arkitekture super janë. Kudo edhe në për lagje, në brendësit lagjeve, vjetë re mirë mbajtja ndërtesave, regulli, pasërtia që është fare thjesht evidente.